për të kryer misionin ton që na ka kërkuar demokratët dhe populli opozitar. Kemi 3 vjet që Edi Rama na ka hapur luftë. Tentoi të na likuidonte si forcë politike. Dështoi, zgjodhi të arrestoi të burgos politikisht liderin e opozitës dhe tashmë me radhë po i kërcënon me burg liderin e Partisë Lirisë, të Partisë Republikane, ka burgosur nënkryetarin e Partisë Drejtave Njerëzit, Fredi Belerin, dhe tani burgosit Saljanin, nënkryetarin e grupit parlamentar. Pra ai zgjidhje shikon kërcënimin me burg për çdo që denoncon dhe që lufton për interesin publik. Kushdo që nxjerr të palarat e vjedhjeve të korrupsionit, të drogës, të lidhjeve me krimin organizuar, Edi Ramës ka një përgjigje, kërcënohet me burg. Ne jemi të vendosur të mos ndalojmë, ne nuk stepemi ta harroj Edi Rama që mund të blokoj opozitën, që mund të likuidoj opozitën dhe mund të intimidoj opozitën. Opozita është në ball sot të aksionit që kemi nisur, do të jetë ditën e hënë në ora 6 në ball të aksionit qytetar pandalim kundër këtij regjimi. Shqiptarët nuk meritojnë një narko regjim. Shqiptarët meritojnë një qeverisje të denjë. Ata që përfaqësojnë sot qeverinë nuk janë të denjë për qeverisjen shqiptare, ata janë të denjë për të qeverisur mafien, sepse janë pjesë e ty e janë të denjë për qeverisë krimin organizuar, janë të denjë për të vjedhur sepse ky është misioni i tyre. Po për qeverisë shqiptarët jo, sepse Shqipëria nuk i meriton. Ne do t'i dalim zot këtij vendi, do t'i dalim zot demokracisë. Të njëjtën dhe çdo të hënë dhe çdo të njëjtë që do të ketë parlament, do të jetë kjo panoramë që pat. Nuk ka kompromis me krimin organizuar që është në parlament. Nuk ka kompromis me mafien gjithkund. Nuk ka kompromis me mafien, nuk ka kompromis me korrupsionin. Ne jemi në betejë. Qeveria teknike është zgjidhja që Shqipëria të ecë përpara dhe të bëjë zgjedhje lira. Pa qeveri teknike, me narko qeveri, Shqipëria nuk ka paqe, nuk ka qetësi. Faleminderit.